Më savoni deri më 31 dhjetor do të dihet se kush do të ulet në karrikat e deputetëve kur duhet të mbahet seanca konstitutive e kuvendit në përbërjen e re parlamentare. Sipas rregullorës, seancën e thërret kryetari i kuvendit nga përbërja e kaluar. Nëse seanca konstitutive nuk mbahet në afatin e parashikuar, atëherë deputetët vetë do të mblidhen për ta konstituar kuvendin pas 21 ditëve nga dita e përfundimit të zgjedhjeve, që i bie të jetë data 2 janar. Ish ambasadori Risto Nikoski konsideron se nëse rezultatet mbeten kështu siç janë, atëherë askush nuk mund t'ja kontestojë VMRO dëpëmënes të drejtën për formimin e qeverisë re. Po si te izledini keme novi izbori? Si pas të gjitha gjasave, për 5-6 muaj do të ketë zgjedhje të reja, kështu që kriza që na dridh tani më 2 vite, do të thellohet edhe më shumë. Pas konstituimit të kuvendit, kryetari i shtetit Gjorgj Ivanov është i obliguar që në afat prej 10 ditësh t'ia besoj mandatin për formimin e qeverisë së re, partisë që ka fituar më së shumti deputet. Mandatari ndërkat që ka afat për 20 ditësh t'i zgjedh ministrat, me çka kuvendit i dorëzon program dhe propozon për bërën e re të qeverisë. Cila do parti ta formoj qeverinë e re do të ketë një patate të nxehtë në duar, do të ketë shumë probleme dhe nuk ka për ta zgjidhur krizën. Pra, ky është vetëm fillimi i zgjidhjes së krizës së stërgjatur në Maqedoni. Qeverinë me shumicë votash nga numri i përgjithshëm i deputetëve, përbërja e re e qeverisë duhet të dihet më së vonë deri më 30 janar të vitit 2017.